shkuan nga Shqipëria drejt Italisë. Tre të rinjve ju ndodh në aeroport ajo që nuk e kishin imagjinuar. Tre të rinj shqiptar u arrestuan ndërsa rezultoni në kërkim në kuadër të një operacioni të koduar Snowfall në Itali. Hardit Harizi, 28 vjeç. Në pranga përfunduan Ardit Harizi, 28 vjeç, Pollum Tafa, 32 vjeç dhe Klajdi Kondi, 34 vjeç, i cili në 22 maj arriti të shpëtonte gjatë një operacioni policor ku përfunduan në pranga 15 persona. Përgjegjës për transportin, ruajtjen dhe shitjen të drogave si kokain, heroin, hashash dhe marijuan. Mediat italiane shkruajnë se dy prej të arrestuarve, Harizi dhe Tafa, u ndaluan nga agjentët në aeroportin e Orio al Serio, sa po ullën pasi kishin fluturuar nga Tirana. Hardit Harizi, së bashku me kushuririn e tij Adriatik Harizi, është një figurë njohur e grupeve kryesisht të nacionalitetit shqiptar që menaxhojnë trafikun e sasive të mëdha të kokainës, heroinës, hashashit dhe marijuanës. Grupi gjithashtu dispononte edhe armë zjarri. Më 31 maj 2017, policia sekuestroi një armë me 9 fishek e fshehur në një zgavër ashensori.